Shqipëria është një histori suksesi për sa I përket titjes investimeve të huaja dhe zbatimit projektet në dhamë turizëm, energji, infrastrukturë dhe bujqësi. Me 10 milion turistë gjatë vitit 2023 e me projeksionin për numra ende më të mëdhenj gjatë vitit 2024, Shqipëria sot është një destinacion I konfirmuar turistik, çka padyshim përkthehet në më shumë interes për investime dhe projekte. Nga ana tjetër, sot Shqipëria është një vend që gëzon një profil shumë më të lartë e të vlerësuar në rendën ndërkombëtare se sa pak vite më parë. Dhe fal kësaj pune, ne kemi zgjeruar e konsoliduar më tej bashkëpunimin me një sër vendesh, sigurisht nga Bashkimi Evropian, por dhe nga Pellgu I Mesdhehut, India e Mesme e Azia, për të çuar përpara bashkëpunimin ekonomik. Shërbimi ynë I jashtëm do të punojë në mënyrë proaktive për të avancuar akoma më tej këto partneritete, për të tërhequr sa më shumë projekte investime dhe për të promovuar sa më mirë e sa më shumë mundësitë që ofrojmë ne. Në vitin 2024 do të hapim përfaqësi diplomatike në Azerbajxhan, Bosnjë-Hercegovinë dhe Ukrainë e do të vazhdohet puna për të shtuar përfaqësimin diplomatik nëpër botë. Por ne jemi duke punuar po ashtu edhe për ta shfrytëzuar reputacionin pozitiv të Shqipërisë, për të siguruar përfitime të drejtpërdrejta për shtetet si shqiptare, për gjithë ne. Dhe një nga prioritetet kryesore është lehtësimi I mëtejshëm I lëvizjes qytetarëve tanë duke zeruar hartën e vendeve ku mund të vizim pa viza apo me procedura të lehtësuara për marrjen e vizave. E natyrisht zbatimi këtyre prioriteteve do të kërkojë edhe një reformim e strukturim të shërbimit jashtëm për ta bërë atë akoma më profesionist, më të zhvjellët e më efikas. Ky ristrukturim do të jetë po ashtu një nga prioritetet tona për vitin e ardhshëm. Unë jam besim plot që me punën e tyre diplomatët e shërbimit jashtëm shqiptar do të ndërtojnë mbi arritjet e vitit që lan pas dhe një vit nga sot do të vazhdojmë të jo vetëm takohemi dhe të flasim për suksese, por të diskutojmë për realizime bazuar në punën tonë, ku do të thellojmë kontributin dhe avancimin më të madh të interesave të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Unë ju uroj një 2024 të mirë, të bukur dhe me sa më shumë lajme pozitive dhe faleminderit për kohën dhe mirëpresë për vitet tuaja. Faleminderit ministër Abasanios. E si në ekonomi televizionit ABC News, zotë ministër, a ka një negociat apo komunikim mes Tiranës zyrtare dhe Athinës zyrtare për pasuesin apo kujdestarin e ri të bashkisë Himarë, referuar këtu njoftimit kryeministrit për të larguar Jorgo Gorun si një hap drejt zgjidhjes së ngërçit me Greqinë. Ju faleminderit. Ka bisedime, ka negociata, ka ide, ka angazhim serios nga të dyja palët për të gjetur një zgjidhje. Një zgjidhje e cila do të jap një dinamik të re për vitin 2024. Ne po vazhdojmë gjitha përpjekjet tona që angazhimi I Shqipërisë në raport me rrugën drejt Bashkimit Evropian të jetë sa më I qartë. Prioritetet të plotësohen, gjitha detyrimet të cilat ne kemi marrë përsipër të jenë të realizuara në mënyrë që në momentin e parë oportun organizimi I konferencës së dytë ndërqeveritare të jetë një pjesë që do t'i lidhet gjithë kontributi që është dhënë deri tani. Shpresojmë që në fillim të 2024-s, bazuar dhe në rekomandimin e Këshillit, por dhe në atë që ne kemi bërë, konferenca e dytë ndërqeveritare të realizohet, të gjitha problematikat të anashkalohen dhe ne të hym në vitin 2024, që është një vit I rëndësishëm për Bashkimin Evropian, sepse ka zgjedhur në fillim të verës, të hym në vitin 2024 me kapitull të hapur dhe me ide të qarta për rrugtimin tonë drejt të qenit një antar I ardhshëm I Bashkimit Evropian. Dhe në këtë proces na duhet që ne të vazhdojmë të lëmë reformat, të lëmë angazhimin dhe të marrim përsipër gjitha ato detyrime, të cilat ne vetë I kemi pranuar. Zotë Ministër, e di që jeni detyruar të flisni si një diplomat, por mund të jeni pak më specifik, sepse ne e dim që ajo që është bërë nga Shqipëria nuk ka rëndësi në këtë pikë, se sa ka rëndësi se kush është qëndrimi I Greqisë për këtë proces. Dhe dua të di në çfarë fazë është aktualisht
procesi për t'ju drejtuar gjykatës drejtësisë për çështjen e detit me Greqinë? A ndikon kjo situata ku ndodhemi tani marrëdhëniet diplomatike me Greqinë edhe këtë çështje? Faleminderit. Janë shumë çështje që është mirë që mos t'ia lëm diplomacisë mikrofonit, po t'ia lëm diplomacisë tavolinave. Por e mirëkuptoj interesin tuaj, janë histori të cilat në një mënyrë ose një tjetër duhet të jenë të zgjidhura, në mënyrë që të gjithë ne të jemi të qartë për atë që duan të arrijmë. Patjetër që angazhimi është maksimal, por patjetër dhe qëndrimet janë të qarta. Greqia është një fqinjë i rëndësishëm i Shqipërisë, është një fqinjë vend antar i Bashkimit Evropian dhe është një fqinjë me kontributat dhe meritat veçanta në raport me forcimin e demokracisë dhe shtetit ligjor si vend antar i Bashkimit Evropian. Për këtë ne angazhimin e kemi të plotë, e kemi maksimal, si në raport me Athinën zyrtare, por edhe në raport me Brukselin. Për sa i përket çështjes së marrëveshjes së detit, unë jam në kontakt vazhdueshëm me Presidentin e Republikës. Pres nga ai nëse ka nevojë për më shumë informacion, di që ka pasur një komunikim shkresor midis dy institucioneve, muajin parë, para ardhjes time si ministri i jashtëm, por i kam shprehur edhe një herë Presidentin e Republikës gatishmërinë jo vetëm personale, por dhe të stafit të ministrisë jashtme, që ne ta ushqejmë me më shumë informacion apo me më shumë ide lidhur me vendimin që ai duhet marrë për të na fuqizuar me dhënien e mandatit për të filluar qartasi një negociatë e cila ka ato detyrime që ka. Razila Muslima, Euronews Albania. Zoti Ministër, në qofë se me Greqinë kemi këtë krisje në mardënjeve, që tashmë është evidente, nga në tjetër me fqinjën tjetër Italinë, duket se ka një raport akoma edhe më të ngushtë, par kjo edhe në kuadër të marveshjes, që është firmosur mes dy krye ministrave. Mirë po, kjo marveshje është pezulluar, si që tashmë e dim të gjithë, përkosish nga në gjukatës kushtetuese. Në rast se gjukata kushtetuese do të vendosë përfundimisht rëzimin e kësaj marveshje, a ka mundësi negociatash apo rinegociatash për të rikonceptuar një tjetër protokoll në letemin kuadër edhe të udhëzimeve që mund të vinë nga ana e gjykatës kushtetuese dhe a keni biseduar ju për këtë me ministrin e jashtëm të Italisë zotin Tajani pak ditë më parë? Faleminderit. Nuk dua të komentoj vendimet e gjykatave, gjykatat kanë detyrimin kushtetues dhe ligjor që të japin vendimet që ato gjykojnë si të arsyeshme, por më lejoni t'ju ritheksoj se siç e that, marrëdhënia me Italinë është shumë e rëndësishme. Marrëveshja e nënshkruar midis dy qeverive është një maksimum i gjitha të kontributi që shteti italian ka dhënë për shtetin shqiptar dhe për popullin shqiptar ndër vite. Është një angazhim serioz që ne tregojmë në raport me partnerët tanë ndërkombëtar, duke qënë dhe duke përmbushur detyrimet një vëndi antarë të Bashkimit Evropian, edhe duke mos qënë ende një vënd antarë, dhe për asnjë moment nuk ka një plan B, ne vazhdojmë me përgatitjet e përmbushjes detyrimeve të bazuar në marrëveshje, duke pritur që gjykata të shprehet në rastin më të parë me ato që ka për të shprehur. Edhe njerë shpresoj që si të shpondodhë shumë shpesh në vitet e fundit, gjykatat të mos nikohen nga emocionet politike, por të marrin vendimin më të mirë që ato gjykojnë.